Kur e thosë unë jemi më i mirë. Normal çe përdor. Ka vendu maskish. Po mëre për mua më i mirë është. O vendime që ti ka bërë keni asnjëri s'ti ka bërë. Se cilë njëri ka bën. Edhe njëri kur nervozohet se cilën fjalë. Ka bën një herë, dy herë. Po jo për ditë. Për mua mas di ti më thon po falja është njerëzore. Ti karakter ski moral. Momentet unë s'ja hapi njerit momentet e mira vetëm për një fjalë kur nervozohet. Jo për një fjalë se kon shumë fjalë. Shumë fjalë. Po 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 fjalë. Me ma thon të mirë mu, edhe çfarë s'ja Po thon ti për një fjalë mira të. S'ja hapi asnjë. As të mira as çiat, po kur i krahasoj tani zume hub njerin për do sene që ndodhin kur je nervoz ose kur je debat. Se ato reagimet që nërdh ato, nuk janë nërdh veç pitina kështu si kem, po janë nërdh sipas situatave. Aty më kanë dhënë në pushim edhe unë kom faj vet, nështa. Pse më çun tani më thon, po mëre? Kifon. Po. Edhe unë po thom se hupi unë njerin këtë mjahu fmirat kët, pse për një debat. Do të pas, me hub. A do të më pas? E kam. Jo mëre e kam. Për deri sa... Pas në për zote. Mironik, a është me një mjetë të burë? A jena të folë, ti folë me tonë, nuk foli me temen. Edhe qaq. Po ne foli shka është, ti foli vishë havalë. A, për ty foli ti shka është, edhe ne foli që të shka e thamon për mu është që kjo. Ti më nëshë mos mu pajtu. A, zdi une, po qa është kërse ti? Nëse unë e s'po di, s'po di nasti. Nëse zdi une, s'po di nasti. Kjo... Albiona e tha vetë me vojnë e dhe që unë sa herë do të asurmoni të që unë jam bro. A mos pa mërë me nga që ka nevoj sa e kam shelgojë në ty mas pari gjithë. A s'ka shansë, ma të nivel rrugë nuk bi unë. Unë, ja. Se nivel rrugë shka ko ka për qaka shpreja i kje këtu, as një banor nuk ka rrit me e thonat e shprej. Edhe ajo që ka dal jashtë kontrolit, ka prish etiken, magi, nuk ka rrit e i natë pik që ka shpreja i dje për mendimin tim. Unë e ku po dhamë të ku më thonë më ke thonë të ndite një qune për shpe, ke thonë po më fendën, ka sho, anina, krina, në fund je qukon, ke bo me atë fjallë. Po ikë mërë e përë. Aty i rinjë të kongë, a kongën e kam po për qefin ti. A po dhe po me fjallë të mija. Për qefin ti me thonë që ku për dhe me ku për dhe. Me të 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 Do t'a bëj vetë për hi, ati i keni në tavolinë cigaret. A, një pas leon që dhe s'ko mu. Që aty i keni, unë s'di gjë se po. Alexi, a bërë Alexa do të tre. Unë e si bëj për syje faqe, as pak. Bërë e ti juve bërë në bukën, ki i leon e në tosë dishtë. Ka bërë për shpër syje faqe. O, oke, bërë t'ju s'ka bërë. Po e në një leon. A, po dhe që ashtu si te, bro. Unë, unë se kam bërë për syje faqe. A, asune se kum bërë, bro. A, asune kur Ti e deklarove e ta, e pe gjithë banorët të qatë a thanë. Jetë gjithë banorët, se musim interesan shka thonë gjithë banorët. Ta thanë të gjithë banorët. Po shumë mirë edhe unë po thonë, musim interesan gjithë banorët, po shumë interesan njështë. Njëtin veprim, se një veprim kërë e bënë e bënë për herë. Shumë njështë më interesan, se me pas ku ty në më të ishtë dashtë në dalë të kujtë. Po s'ka ja pat nga cio pup. O, kënaj si ti ke maru ti, pa ha. I ke maru, pa normal me mus, merësh, ma tes, merësh, ma tes, ma... Po ti s'munësh me përbalua si dhe situate ku. Po do këtë në ati, po do këtë në ati. Po pra, po, po pra, se unë e bile që aty ku janë njëse i krymë që ato nuk raj asë nuk shpipi në rësy këtu. Vecë sa me dalë për situate. Unë tema të për plasë të vërtetë në sy, nga më thanë. Të vërtetë në s'ki lidhje heq. Të vërtetë në s'ki pikin e lidhjes. Të vërtetë në sy. Të vërtetë njëni shumë larë me njëna tjetërën. Ti vërtetë të suni del dhe në fund, ti përqato rranë edhe shpik në rësy tani. Une, unë dhe i të shkam rrejt asë i sen. Qa kam pata kam thanë. Ty edhe kush do të, për ku kam pas debat, që kam thënë unë drejtë në sy, të gjithë që njën rrena për ty, të gjithë rrena mashtri, ti nuk banë, ti nuk dinë, Ti nuk mund është mishku debatit dhe në fund për që ato të rrenë dhe shpife dhe mashtronë. E cilin debat kam dështu me ty une? Me kejt ke dështu. Asi herjo, asi herjo. Ti nuk e arrit, ti ke dal jashtë kontrolit, ti ke dal nga vetja jote. Me kejt mëre ke dështu, me kejt. Ti ke dal nga vetja jote. Po mirë se s'du me të adonat nga që më morë me muhe. Qa ka najsie, më në paj zotin, të marë ka najsie nga nga jote unë, top e stak, mos o zot. Ej, zot në rrujt. Kënaj si mund të marrë me dikë tjetër këtu, po, që ka i qik privilegjë, që e shofë që është i diqka. Po me ty, që duhet ty se kush ka plot këtu, janë një 3-4 që kanë, më duken privilegjumë, që kanë background, kanë brumë për tëhetës, po për disa që bëjnë lalalalalalakalaka. Që duhet më njësë të vetë, të medikantë të qërënë dhe mashtronë në rëzipi aty të ispirit kur gjopë. Qatën, patën, amat kam të regu nga vetë, ja. Nuk kam gjellë siguri që shtrydhen për të nëzirë pikat e lotit krokodilit. Qatë të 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 të
Une, erdha se më dësh publiku. Nuk më dësh te. Ditën e parë dhe janë nisën me rrëfime. Ndaj që unë erdha këtu për tregu të vërtetën. Ah, të vërtetën. Rrëfimet e mashtrimet. Apo pjesa e vërtetë. Se mashtrimet çun ti publikun që mësodhi mua. Jo mash ty po çu, jo publikun ty. Po pra, mua publiku mësodhi. Po unë jam të tan ty, jo publiku. Po ti të vërtetën tuaj, sepse ju jeni drejt asaj fjalës fake. Do të thon, të ka çu ti më thon, po shkoj të jam vetë vërtetë aty. Po, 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 xheria, zbuloj aftë atë. Ah, okay. Po. Për çka kam ardhur këtu? S'kam marrë kurrë mirë. Çka ke marr? Na le mëse jam tu pa debat me këtu. Apo unë taj grupi që thete me pjesë. Të cili grup? Te grupi që thete. Po, kish me të vitat që do ta them. A mia pa po jo. Ne mund të kupu pa po jo. A me ty më në një fytyrë. Që kanë background. Po jo. Që kanë. Amore, po jo. Vërtet për të marrë me to për shemb. Po ose jo. Po. Ku ta kam çastë? Mbi 10 kg patate tash. Ka ta qojte? Gru. O jo, ku e lo qatë krembe? E mora vesh, da jemi unë. 4-5 vete, 4? 5. E unë? A e do një troqë, që ose kini halin? A e bëse vje fundi e shofë me kush po shtë anë. Dalin ata të furtit. Mire ka. Kismet Zotit edhe unë. Jo, veç më intereson tana kur dalin ato të fort, na shkon me ato pupa, thonë na ja paska qellu, a don çato po duhet të di se jo se. A thjesht kështu. Kur vjen fundi thot pupa, po çata i kumenuan. A pra, nuk ke shans ta marrësh vesh tani. As du me marr vesh bela. Atë pse po? Jo unë të thash, mes të veta. O pup, e me çka që bën atë debata, a she? Qysh? Jo fare. Fare. Po çat Qa debatit, për kur shof dy persona, një trup të vetëm, nuk i shofun, një ushtar quen këto. Po m'vjen shumë kja që kumë. Një ushtar. E kuptoti? Se e tha vetë me gojnë e vetë, në momentin që ti do t'a sulmosh keni, unë do t'sulmoj. Kjo do t'to që është një ushtar, një trup i vetëm. Sa her ta përmesht, jam në keni të kumë. Ok, se ka të drejtën e vetë, le t'vazhdoje. A ma dhe unë kam të drejtë, ja për ndimit tjene. Tu bashkës për jam anë unë. Ja priv zoti marë. Ju po kësani një vetë për 4-5 vetë, unë s'po kësaj për një, po nëmaj që kësaj e mërbun dhe shtu jështon dhe shtu i shka dush. Unë kësaj për të mbrojt vetën, aty ku kam të drejten. Jo, be. Kësaj për të mbrojt vetën, aty ku kam të drejten. Jo me një e katë që të kupime, po dhe 10 për vetë që që janë, unë i mësu po dhe shtu të mbrojt vetën time. Ama se bam ushtari këtë ujë për shemë dhjo. A, se jap një mendim pozitiv. Jo mërë të drejtësia juve. Shëndrejt i shkon para mrapa duke i thënë ti ke bërë, ti e kështu, ti do shkosh, ti do bësh te. Harroj, kur japu një mendim pozitiv për Magin, Magi, shkova nejta unë me Juvin, të sill Juvi ty, të bërë Juvi ty, të kaploj Juvi ty. Pra, në qovë se unë afro me Nikun, jap një mendim pozitiv për Nikun, ja, ti i shkon i lëpijesht Nikut. Afrimitet. A loja ti të mërë e përmes me. Ani, edo është loja ime për tonë që ti e një ustari vetëm. Ka në gjokë të të shimë.